Jól passzen arra, hogy passzen dragos, mert jön. Po, punën me një femnën, se jesu i ti. Ku shëkon djerë jashtë? Po, po, stoshën. Bu, a gjalli ka hime një delë, një natë i ka thyrë të në tavalinë. Kusë është e gjalli? Gjalli zëvë gjokësën, kjo se ka po plagosin aji. E i ka shku të jo, ti lukë e shpori, ta që amon ma hek një shafë të gjallë, se kam i bje gjalli të në qafë. Amon. Para sa ku është ka nukë jo për plasja, që i ka ardhe i thyrë? Para një jove të ka hek e ka shi tjo është, ka thyrë të në tavalinat, i ka thonë tjo, ti tajtë e paguj, ka për 100 mile për tavalina ka riga, së të kërën me shok, me 5-6 shok, me hi djallit me sërtë mërën. Erë djallit të shpijet, a babi, hajde hek ma shafe, të rëndë këtu, unë njëftova policinë, mos me në në shkapet, të rëndë, thash kur zhënë, lërgova, thash pas kërë, ajdo në shtepo të lëgosë. A keni njëftu policinë para një jove? Onë edhe, po për shpërdoha vetë, thash që jo nuk ka cilë të kushën qoshin. Dhe kësë ka pas, nuk e djallë si guckon, pasha kërët e ti, hisin e ti, kur vëshmeron qafë, këna shkuj, këna thonë familjarisht, ne hek shafet, ne hek atë djallë shafet, sa bënd nga tre, sa për gjithë lokalaj. Nuk di. Важно.